Më shumë se 20 politikanë të lartë europian i kanë bërë thirrje presidencës së Komisionit Ursula von der Leyen të hetojë akuzat për mashtrim në zgjedhjet e ditorit në Serbi. I bëm thirrje Bashkimit Evropian që të kryejë një hetim të pavarur për të gjitha parregullsitë e raportuara zgjedhore dhe pretendimet për mashtrim. Kanë shkruar ata në letrën drejtuar drejtuesve të lartë të Bllokut Evropian, duke përfshirë këtu von der Leyen, presidentin e Këshillit Evropian dhe presidentin e Parlamentit Evropian. 24 në shkruesit e letrës duke përfshirë Michel Roth, kryetari i Komisionit të Punëve të Jashtme të Parlamentit Gjerman, dhe homologun e tij francez, i kërkuan BE-s të hetojë në mënyrë të pavarur akuzat për mashtrim dhe të bëjë rekomandime për të siguruar zgjedhje të lira dhe të drejta. Në shkruesit kryesojnë kryesisht Komitetet e Punëve të Jashtme ose Europianët në Parlamentin e tyre kombëtar dhe vijnë nga e gjithë BE-ja, duke përfshirë nga Franca, Italia, Danimarka dhe Luksemburgu, si dhe nga Ukraina, Moldavia dhe Britania e Madhe. Në varësi të gjitjeve të hetimit, thonë ata, mund të kërkohen zgjedhje të reja në Serbi. Qëllimi ynë i përbashkët është të shohim Serbinë si anëtare të Bashkimit Evropian brenda kësaj dekade, shtojnë ata.